Mi përvërsit të për specat I kom pjekur, bota dhe vetë, tash për I qerojnë dhe speca gjiksa, përbërsit I kemi këtu, specën për përgjitmi këtu, kem Djath, 100 miligram, 2 ve kryp, edhe speca me bugaq për iftar, të kënaqshin, buka e nxehtë. Nana e me Rametlia ka pregadit Ramazan gjithmonë bukën për darë të nxehtë ka gatu. Kur ka pas përpare se ta me kam dalë të furës, bleshin hazrët gatshme. A më përpara kur u kone e kejtë, kanë pregadit kejtë bukën e bukë të nxehtë për darë, se gjithë ditën ka një gjingja Ramazan. U konën të korët ka pasë gruni të korë, lumë të ufshi. E që është I krejtë letë, punë kanë dalë letë. U ka hazër, krejtë hazër. Bëjbojnë. Do speca jonë të pa gjekë që ta, sarit jonë pa gjekër. Që ta të jeshil të grynë, këta jonë të gjekë sa pak gjekën. Na I kena marak. Qesim 60 miligram vaj, për të përgjitën specat. Specat, tu I kemi 2 ve. Këto I rrejmi qështu. Qesim pak kryp. Pak sa edhe gjathet është atrush. E shtypim dhe qesim specave. Po shumë të mirë po bashim, tepër të mirë. Trusme. Së ma shumë Djath, aqë ma të mirë po bashim shumë. Krypi qesim specave ka pak. Ka pak specave. Qesim krypën. Spesit e të pjekur kërë. Shumë të mirë. Tepër të mirë. Këto u kretë më. Edhe I kom gati specat. Dhe jo kapër që tu. Speca me gjatë, me vej, me vezë, shumë të mirë. Tepër të mirë. Bëse lejnë më të mirë skasit. Shumë tepër. Bugacën, e kemi gati bugacën. U pjek shumë mirë. Hajde, bismillah. Vale nxehtë të kështë. Vale nxehtë, bugacë. Shumë ma ka rresh, kërë fmujti ma ka bo si në forë. Shumë e mirë, shumë. Tepër e mirë, neve na boft mirë, inshallah. E juve ju përshëndes.